un fluturoj me një fluturake, ku nuk kam asnjë forcë, unë jam herën e parë jam frigu prej institucioneve të shtetit tim se munden me kryen ndonjë akt terroristik në aeroplanin tim dhe mu dhe kom deviju dhe kom aterruen në Shqipëri. Është hera e parë që unë frigohem prej një shtetit të së drejtës.